Ky është Ramazan Dulla ose Xoni, siç e njohin përdoruesit e biçikletave. Ai prej vitit 1991 riparon biçikletat e klientëve të tij, qytetarë të Tiranës, të moshave dhe profesioneve të ndryshme, të cilët ai i mirëpret në dyqanin e tij në Pazarin e Ri. Mirë zonë, ja kalova. Mirë, mirë, faleminderit. Ju mirë jeni. Erdha çik për bicikletën. Bicikleta. Po nuk e di çka ka këtu defekt, nuk e di çka bën kjo goma këtu, mbërri frenato. Po, mirë, ja ta shikojmë. Po, ma shih. Po. Xoni, faleminderit që pranove ftesën time dhe mirë se ju gjejmë këtu në ambientet e Pazarit të Ri, ku ju ushtroni aktivitetin tuaj si mjeshtër i riparimit të biçikletave prej shumë kohësh. Mirë se vjen zoti Lorenc, dhe kishim vite pa u pa, po e gëzohem që po vjen të na bësh këtë intervistë me shumë dëshirë. Po, Xoni, na trego pak për historinë tuaj se si ju ushtroni zanatin e mjeshtrit të riparimit të biçikletave këtu në ambientet e Pazarit të Ri, që është një pikë, një vend që e njohin të gjithë përdoruesit e biçikletave në Tiranë. Unë e kam nisur këtë zanat që në vitin 1982-shin. Pra, qysh në kohën e monizmit? Po, kohën e monizmit. Kisha dëshirë për biçikletën. Avash, avash, gradualisht, e mësova, më në qef, mësoja zanat. Pra, doni të thoni ju ishit përdorues i një biçiklete atëherë, por edhe avancuat më shumë. Ma tepër. E riparonit vetë biçikletën. Gradualisht, unë e mësova me detaje biçikletën, që është biçikleta. E arrita deri këtu ku jam sot në këtë ditë, që unë jam bërë një njeri specialist për këtë punë, që të njohin të gjithë këtu në. Po. Atëherë, kush është zemra e Akilit për riparimin e biçiklete? Kush është ai defekti më i shpeshtë që i ndodh biçikletës? Probleme, defekte ka plot, sot ashtu por më tepër, më tepër që konsumohen më shpejt janë frenat. Sepse është diçka që biçikleta ecën dhe frenon më shpesh. Kjo është defekti më i shpesh që bëhen konsumimi i frenave. Po për bucelat, ç'mund na thoni? Për saçmet, për bucelat, për bucelat, bucelat, ato e mira është që në çdo 6 muaj të hapen, grasatohen, bëhen, kupton, që të mirëmbahet biçikleta. Shikojnë dhe saçmet, nëse janë konsumuar. Me saçmet, të hapen, të pastrohen, grasatohen. Prej sa vitesh e ushtroni aktivitetin këtu në Pazarin e Ri, Xoni? Në kohën e pluralizmit flasim po, tani. Po, këtu kam që në 91-shin. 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 Dhe ishte domosdoshmëria për të mbijetuar, apo po, jo, normal, për të ushqyer familjen? Normal, normal. Cilët janë klientët tuaj që ju frekuentojnë ju, pak a shumë? Që të moshave të ndryshme, të profesioneve? Klientët e mi janë shumë mosha, ka që nga disa të vjetër që kanë qenë artista, Ka qenë Veli Rada, Vangjel Vangjeli. Të gjithë ata përdorues bicikleta? Po, me bicikleta, artista. Kosta Kamberi, që sot e kësaj dite vjen, pardje pata me bicikletë këtu, Kostën, e përshëndes. Tjetër, Reshat Arbana, Reshat e kom pas klient shumë shumë të vjetër, Reshatin. E përshëndes dhe Reshatin. Në krahasim me kohën e monizmit, kur Shqipëria arriti të prodhonte biçikletën e saj Tirana, dhe para biçikletës Tirana ishte biçikleta kineze që ishte në tregun shqiptar, si bëni krahasimin, evolimin e këtij mjeti transporti kaq të pastër për mjedisin tonë. Pra, atëherë nuk kishte biçikletë me kompanjol, apo jo, kishin vetëm çiklistët, apo jo? Po. Sot kemi avancuar, kemi teknologji të përparuar biçikletës, kemi trupa të lehtë, jo metal i rëndë, apo jo? Na e shpjegoni pak? Po. Në atë kohë ishte një biçikletë, një 26, 28 kineze, që quhen kineze, me pjatë teke, me libër tek, kupton? Po, po. Ishte një normale, me një raport të pjata 46 e libri 20, me një raport normal për rrugët e tona, por sot ka dalë me kambanjol, ka dalë bicikleta që janë me kambanjol, janë shumë më të lehta me trup alumini, janë si peshë më e lehtë, më të mira, më cilësore, me pjata më të mira, me rrota libra më të mirë, me zinxhir më të mirë, janë shumë shumë gjona, që janë me marshe, që Po, Xoni, ju sot e kësaj dite përveç se jeni mjeshtër i riparimit biçikletave, jeni edhe përdorues biçikleta, apo jo? Po, patjetër, patjetër. Si i vlerësoni të gjithë këta përdorues të biçikletave, jo vetëm në Tiranë, por edhe në Shqipëri dhe në Europë? Pra si i vlerësoni këtë kategori njerëzish që transportin e kryejnë me biçikletë? Unë i kam shumë për zemër njerëzit që përdorin biçikletën, Sepse nuk ndotin ambientin, mbajnë pastër qytetin, edhe bëjnë edhe mirë për shëndetin. Bëjnë aktivitet sportiv. Aktivitet sportiv, për shëndet, për shëndetin e tyre. Dhe së fundi Zoni si nis dhe kur mbaron dita juaj e punës? Çfarë ore fillon? Hapni dyqanin? Unë hap në orën 8 deri në orën 5 e gjysë 5, kështu. Mirë, Zoni, a keni një mesazh për t'i përçuar shqiptarëve gjithmonë në kuadër të përdorimit bicikletës? Të përdorin sa më shumë bicikletën, sepse i bën mirë për shëndetin, e para punë për shëndetin, mbajnë pastër qytetin. Zotëri, bicikletën e ke gati. Pra janë mbaruar. Faleminderit shumë. Shikoje tash vetë si ishte si është. Shikoje shtëpi për vetët. Shumë shumë.